Mbrëm në një nga salat e Muzeut Historik Kombëtar u hap ekspozita vetjake e kalorësit e hënës e piktorit më i kom Zeçëm. 93 pikturat në vaj të kujtojnë më shumë afreskat mesjetare bizantine. Me styre të bijen në sy portretet e shkrimtarëve kalorës të vërtet në hënë, si Artur Rimbaud, Ferdinando Pessoa, Lazgush Poradeci, Ismail Kadare e të tjerë. Ekspozitës si bashkëngjitet edhe një stand me gjetjet që piktori ka mbledhur mes rënojave të një kishe të Pejës, të djegur nga serbët. Ekspozita do të presë artëdashësit e Tiranës edhe për 3 ditë të tjera. Sala e shfaqeve në Akademinë e Arteve i është dhënë për një muaj me qera Publimedia Teatr, në këmbim të 150.000 lekëve të vjetër për natë, lekë të cilat si pas rektorit Zotit Kastriot Qeushi do të përdoren për ndryqimin e salës. E ndërtuar në fillim të viteve 40 nga italianët, ajo edhe sot është një nga salat më të mira në Shqipëri. Vitin e shkuar, thekson Zoti Qaushi, qeveria shqiptare akordoi një shumë prej $100.000 për rikonstruktimin e kësaj sale. Gjithashtu kishte një projekt për shtrimin e salës me moket. Edhe karriget do të sillëshin krejtësisht të reja. Sidoqoftë, edhe pas disponimit të mirë të fillimit, gjithçka ka mbetur si më parë.